Në lajmin ndër të tjerat do të ndiqni debati për mbylljen e shkollës nëntëvjeçare në Lazorat dhe bashkimi i saj me shkollën Muhammed Gjollesha në këtë fshat ka marrë përgjigjen e drejtoreshës së darë. Bizneset në Shqipëri janë të rrezikuara nga kursi i këmbimit valutor, 29% e bizneseve përdorin valutën për pagesa. Festetohet në botë njësi dita e mësuesit, ndërkohë edhe pse Shqipëria feston këtë datë në 7 mars, LSI ka uruar sot mësuesit. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Për shëndetje nderuar shikues të ekranit televizionit Kanal 7, një mëngjesish me informacionet e përgatitura për këtë edicion informativ. Debati për mbylljen e shkollës nëntëvjeçare në Lazarat dhe bashkimi i saj me shkollën Muhammed Gjollesha në këtë fshat ka marrë përgjigjen e drejtoreshës së darë. Sipas saj, kjo shkollë nuk plotëson standardet për të qenë më vete. Mbyllja e shkollës nëntëvjeçare në Lazarat dhe bashkimi i saj me shkollën e mesme Muhammed Gjollesha në këtë fshat ka marrë përgjigjen e drejtoreshës së darë për arsyet pse i bashkojnë një drejtori të vetë me këto dy shkolla në një mënyrë për t'i dhënë përgjigje dhe ish-kreu të komunës së Lazaratit Dashualiko. Sipas saj, kjo shkollë nuk i plotëson dhe kriteret e nevojshme për të qenë më vete dhe aktualisht bashkimi i shkollës nëntëvjeçare me atë mesme nuk përbën problem, pasi numri i nxënësve është brenda kapaciteteve të duhura, tha drejtoresha e darë Lindi Tarova. Do të më lejoni paraprakisht, me qënë se dëgjova ish-kryetarin e komunës Lazaratit të mbinte një shqetësim personal të tij, sepse nga komuniteti i Lazaratit nuk ka ndonjë rast në shqetësimi. Për sa i përket grupimit që unë kam bërë, së bashku me drejtorinë e institucionit arsimor dhe së bashku me të gjithë aktorët të cilët janë në fshatin e Lazaratit, për grupimin e shkollës mesme të bashkuar në një godinë. E para njëherë, nuk është e vërtet që nuk gjendemi institucione arsimore në të cilat fëmijët nga klasa e parë dhe në klasën 12 shkojnë bashkë. Përkundrazi, në të gjitha shkollat e mesme të bashkuara, fëmijët të rinë në një godinë nga klasa e parë, madje edhe nga kopshti, deri në klasën e 12. Shkolla e Lazaratit është shkolla e mesme e bashkuar Muhammed Gjollesha dhe nga kjo pikpamje nuk kemi asnjë element me problematik ligjore. Fëmijët mund të rinë në një godinë, për aq kohë sa godina plotëson kushtet dhe për aq kohë sa numri i fëmijëve është i përshtatshëm me kushtet e godinës. Ajo shkollë ka vetëm një drejtori dhe një drejtori e kishte të pamundur që të mbikëqyrte zhvillimin e procesit mësimor në tre ambiente: në ciklin fillor, që është në qendër të fshatit, në shkollën që është në afërsi të Kordocës dhe në shkollën e mesme, sepse kështu ishte organizuar përpara se sa të merrej vendimin për të bashkuar në një shkollë. Shkolla nuk i plotëson kriteret e kontingjenteve që ne të mund të ndajmë atë në dy drejtori më vete. Në fakt, gjendja e shkollave në Lazarat paraqitet shumë herë më e mirë se shkollat e tjera, dhe po t'i hedhim një sy, problemet e shkollave në bashkinë e Gjirokastrës nuk janë të pakta. Mjafton të kujtojmë shkollën e Kardiqit, e drejtuar disa herë nga televizioni Kanal 7, e cila dhe sot ka kushte skandaloze të denja për në mesjet. Është momenti të njëjmë informacionet që vijnë nga ekonomia. Bizneset në Shqipëri janë të rrezikuara ndjeshëm nga kursi i këmbimit valutor. 29% e bizneseve përdorin valutën për pagesa. Në një anketim të bërë nga Banka e Shqipërisë në ndërmarrje të vendit të zhvletur se 29% e tyre i kryen pagesat vetëm në lek dhe 14% përdorin edhe lekun edhe valutën, ndërsa 60% e tyre përdorin lekun si monedhën e preferuar për pagesat. Me këtë gjendje, Banka e Shqipërisë analizon se bizneset shqiptare janë të ekspozuara ndjeshëm nga rreziku i kursit të këmbimit. Lëvizjet e kursit të këmbimit ekspozojnë bizneset të cilat kryejnë veprimtarinë e tyre në një monedhë të ndryshme nga ajo në të cilën marrin hua. Por ndërmarrjet të cilat kryejnë veprimtarinë vetëm në lek, 42.5% e tyre janë të ekspozuara ndaj nënçmimit të kursit të këmbimit, pasi janë huamarrës vetëm në valutë ose në disa monedha. Për ndërmarrjet të cilat kryejnë veprimtarinë e tyre vetëm në valutë, 38.4% e tyre janë huamarrës vetëm në monedhën vendase ose me një këmbim me monedhash dyqi ekspozuar ndaj rrezikut të mbiçmimit të kursit të këmbimit. Bazuar në rezultatet e vërojtimit mbi gjendjen financiare dhe huamarrjen e ndërmarrjeve për 6 muajin e parë të 2016-s, bizneset janë të ekspozuara ndaj rrezikut të tërthorë të kredisë nga luhatit e kursit të këmbimit. Në total, rreth 65% e bizneseve huamarrëse janë të mbrojtura ndaj rrezikut të këmbimit për shkak të huamarrjes në të njëjtën monedhë me atë të kryerjes së veprimtarisë ose kombinimin e disa monedhave. Diferenca prej 35% e bizneseve huamarrës është ekspozuar ndaj luhatjeve të kursit të këmbimit.
Për këto ndërmarje të ekspozuara, 23.6% e tyre e kanë një kës huaje që dekalon 20% të ardhurave në krahasim me 22.5% të ndërmarjeve të pa ekspozuara, analizon Banka e Shqipërisë. Sipas saj, përfshin vëmendje edhe ndërmarjet jo huamarse, të cilat mund të marrin hua potencialin të ardhmen. Ndërto 58.6% e kryen veprimtarinë e tyre vetëm në lek, 26.8% e kryen veprimtarinë e tyre në valutë dhe 14.5% e tyre përdorin një kombinim monedhash në veprimtarinë e tyre. Rritja e çmimit të naftës në tregjet ndërkombëtare gjatë sezonit të së martës është reflektuar ditën e sotme në tregun me shumicë në vend. Gjatë sezonit të sotëm, nafta me shumicë në dy portet e vendit shitet me 139.36 lekë për litër, në rritje me 0.68%. Në krahasim me sezonin e së martës, çmimi pasuruar është aktual dhe i referohet vetëm ditës së sotme. Luhatjet në çmimin e shumicës vijnë përveç çmimit të cilën kuotohet në bursë, edhe në bazë të kostove të transportit, cilësisë së produktit është doganuar, kushtit të këmbimit nëpërmjet dollarit dhe lekut, si dhe barre shtetërore. Këto dhëna i referohen çmimit përfundimtar, me të cilën nafta del nga këto dy porte të vendit, ato të Durrësit dhe të Vlorës, ku përfshihen edhe të gjitha kostot që janë të detyruara me ligj, përfshirë barren shtetërore, e cila sot fiksohet në rreth 90.5 lekë për litër. Çka do të thosë se sido që të vetë puna, shqiptarët do të paguajnë gjithmonë më shtrenjtë. Festatorin e gjithë botën njihet si dita ndërkombëtare e mësueset. Në Shqipëri kjo feste, edhe pse festohet në 7 mars, LSI ka festuar sot këtë ditë dhe ka uruar mësuesit. Përshëndetje. Brezave pa përjashtim, suhiqet nga mendja për gjithë jetën e tyre, edukatorët dhe mësuesit e parë. Ne mendojmë për fëmijërinë dhe rinin, vitet më të bukura të jetës, që pa edukusit e formimit të karakterit ton, nuk do të ishim askushi. Të nderuar dhe të respektuar edukator të jetës mësuesit tanë. Sot, në këtë datë 5 tetor, ku përkon me datën ndërkombëtare të mësuesit, Lëvizja Socialiste për Integrim Gjirokastër ju nderon për punën dhe sakrificën që ju keni bërë e do të bëni për edukimin tonë e brezave në të ardhmen. Ne ruajmë me nostalgji mësimet, këshillat, por sidomos kritikat që ju keni bërë për të mirën tonë dhe të ardhmes së saj. Këto mësime dhe këto kritika janë bërë udhërfyes në rrugën e jetës sonë të pavarur. LSI Gjirokastër ka patur dhe do të ketë si objektiv të saj sensibilizimin dhe energjinë e pakursyer për edukatorët, mësuesit, pedagogët dhe do garantoj atyre mbështetjen e plot morale, por jo vetëm kaq, që puna juaj për formimin e brezave të jetë në standardet e dura. Në këtë datë të shenjtë botërore, të gjithë ne përulemi dhe ju dedikojmë suksesin ton edukatorve, mësuesve dhe pedagogve tanë. Faleminderit mësues të nderuar, gëzuar festën. Është momenti të shohim zhvillimet nga rajoni dhe bota. Turqia pezullon nga detyrat 13.000 oficer policie që dyshon se ka lidhje me kleriku musliman Fethullah Gülen. Kjo shifër shtohet numrit të përgjithshëm prej 100.000 nënpusësh publik që u shkarkuan apo pezulluan pas grushtit të dështuar të shtetit në Korik. Mësohet se më shumë se 2500 prej oficerëve pezulluar të martën nga shefa policie dhe zyrtar nga garda të larta. Pezullimi i mirë policëve vjen vetëm pa kohë pasi Turqia lajmëron se gjendja e emergjencës në vend mund të zgjatet me 3 muaj pas kadimit në 19 tetor. Gjendja e emergjencës mundson presidentin e qeverisë të sundojë në dekrete duke na shkaluar parlamentin për ligjet e reja që mund të përdoren për të kufizuar të drejta apo lirit të ndryshme. Kritikët e Erdogan thonë se në një vend ku pavarësia gjyqësore është fantazi, situata për shfrytëzot për të eliminuar kundërshtarët e regjimit kanë apo jo lidhje me grushtin e dështuar të shtetit. Vetë shtrirja e arrestimeve shkarkim apo pezullimet që nga mësuesi ushtar, policë, gjykatës, pilot dhe gazetar tregon se qeveria e Erdoganit po përdor më së miri gjendjen e emergjencës. Disa zona lindore të vendit ku shumica popullsisë së shkurtë janë arrestuar, kaq shumë mësues sa dhjetra shkolla janë mbyllur, vetëm në qytetin Diyarbakir janë pezulluar nga puna 4000 mësues. Një prej uraganeve më të fuqishme në Atlantikun vitin e fundit ka prekur Haitin duke sjell erra të forta dhe rreshtje dendura shiu. Dhe pse uragani Matthew, një studie kategorisë 4 nuk e ka goditur ende plotësisht pjesën perëndimore të Haitit, kushtet ekstreme të motit e kanë mbërthyer tashmë ishullin. Haiti është një prej vendeve më të varfëra në botë dhe shumë qytetarë jetojnë në zona të rrezikuara nga studia. Studia që pavancon në hapa tepër të shpejtë mund të sjellë deri në 102 cm shi dhe erra që do të arrijnë shpejtësi 230 km/h me shumë gjasa duke shkaktuar dhe rreshtje dheu. Zona më prekur pritet të jetë ajo ekstreme
problemi u perëndimori i ishullit dhe pse është vetëm fillimi i një dite që përkeqëson të jetë shumë e vështirë. Është raportuar një vdekur, bëhet fjalë për një peshkatar që humbi në detin e tradhuar sipas studis. Autoritetet kanë bërë thirrje njerëzve të grumbullojnë rezerva ushqimore dhe ujet të sigurojnë banesat e tyre. Miravet po jeton ende në tenda pas tërmet katastrofik të vitit 2010. Kryebashkia ku i Porto a Prince i kërkon qeverisë të evakuojë rreth 150.000 persona, shtëpitë e cilëve kërcënohen nga përmbytjet. 1300 mes trehimet e përkohshme ndërtuar për të përballuar emergjencën e dy aeroporteve vendi mbyllur, të paktën 13.000 persona evakuuar nga zonat e rrezikuar dhe në Republikën Dominikane fqinje, ku gjithashtu do të shënohen era të fuqishme dhe rreshëshiu, sipas parashikimeve. Moti ekstrem ka goditur edhe pjesën e Jamaikës, në përmbytje të rënda që kanë bllokuar rrugët e kryeqytetit Kingston. Mathen pritet godas dhe Kubën lindore, ku është ngritur alarm për 6 rajone dhe banorë që zhvendosen në zona më të ngritura. Shtetet e Bashkuara kanë refuzuar të shisë disa lloj armësh vendit të tij, po presidenti filipinez kjo gjë nuk e shqetëson as pak. Obama të shkojë në diell, tha Rodrigo Duterte duke i hedhur sërish benzinë zjarrit të polemikave me Amerikën. Nuk më intereson se ç'bën Washingtoni, sepse këto armatime unë mund t'i blej fare mirë nga Rusia dhe Kina, në vend që na ndihmojnë në përpjekjet tona për zbutjen e problemit kronik me drogën. I pari që na sulmon bëhet departamenti i shtetit, e po në diell vafshi. Zoti Obama në diell edhe ti bëja më mirë të zgjedh purgatorin se feri është mbushur plot, u shpreh Rodrigo Duterte, presidenti Filipineve. Në baterinë e ditë fundit, kreu i shtetit filipinez u shpreh se do t'i lahë hesapet me Amerikën, pas sqaruar saktësisht se çfarë nuk kupton me këtë shprehje. Ju nuk më ndaloni dot, është detyra ime e shenjtë të ruaj integritetin e kësaj republike. Nëse sulmojmë, unë do të riprovoj politikat e mia të jashtme, tha Duterte. Komente presidenti erdhi në ditën kur një oficer i lartë të policisë në Filipine po i për The Guardian se ka pasur personalisht rol në 87 vrasje këto 3 muajt e fundit, e se skuadra sekrete policore janë duke kryer ekzekutimet e trafikantëve dhe përdorësve të drogës në vend. Gjashtëvjeçari Selam Misa është një nga 120 fëmijët e këtij muaji që kanë vuajtur nga kequshqyerja në Jemen. Ai është kaq i sëmurë saqë nuk do të hajë, pavarësisht se gjymtyrët janë të hollë si shkopinj. Voglush qëndroni shtrirë në krevat dhe nëna e tij kujdeset në spital për të parë këtë gjendje. Unë kisha një fëmijë të sëmurë, nisa ta ushqej me biskota pa arsye, ai është sëmurë dhe nuk do të hajë, tha nëna e Voglushit për shkak të organizimit të bangave qendrore dhe luftës civile, duke se situata përkeqësohet më tej në lidhje me furnizimin e vendit me ushqime. Politizimi i bangës qendrore dhe përpjekjet nga anë e palëve në konflikt përdoren si një mjet për të lënduar njëri tjetrin. Kjo bën që njerëzit të shtyhen më tej në gremin e varfërisë. Çdo gjë është bërë kundër popullit i cili është në prag të urisë, tha humanisti Richard Stafford. Rikthehemi në vend, po të flasim për sport. Kombëtarja shqiptare duket se është gati për dy ndeshjet e radhës të botërore të Rusisë, por lajmi i keq është se do të mungojë Sadiku. Kombëtarja shqiptare do të luajë në 6 tetor ndaj Liechtenstein duelin e dytë në grupën e eliminatorëve të botërorit të vitit 2018 në Vaduz, ku do të luhet takimi. Kanë ardhur thjesht shumica lojtarëve dhe të gjithë janë në dispozicion trajner Xhani Debiazi. Optimizmi është shumë i madh, objektivi vetëm që synohet është tripikshi. Në kuadër të kësaj ndeshje ka folur dhe kapiteni Ansia Golli, i cili ka vënë pa ambicjet e mëdha që ka skuadra për të marrë pikë të plota nga kjo ndeshje, por ndonjëherë ka këshilluar të bëhet kujdes i madh nga kundërshtarët, i cili luan lojtë shpejtë kundër sulmit dhe paraqet rrezikshmëri. Ndaj Agulli kërkon maksimum dhe premton se ekipi do të bëjë më të mirë për të marrë rezultatin dëshiruar në këtë ndeshje. Gjithsesi kujdes duhet dhe mbrojtësi i majt palëmëron Kuqezin se nuk ka më skuadra të vogla dhe premton se Shqipëria është maksimalisht e përqendruar në sfidën radhës. Agulli vlerëson dhe tifozërinë për një tjetër ndeshje ku pavarësisht se luhet në fushë kundërshtar, mbështetja dhe entuziazmi pritet jetë i madh. Mendoj se nuk ka ndeshje të lehta, pasi është dhe skuadra ashtu quajtur të vogla bën lojë të fortë dhe krijojnë vështirësi. Ne do të luajmë maksimumin ton, do të luajmë lojën ton në zemër dhe shpresojmë të marrim 3 pikët. Mendoj se ndeshja me Spanjën është veçantë, duhet të luajmë të qetë. Motivimi ndaj Spanjës vjen natyrishëm dhe nuk ka nevojë për motivim. Karikimi i skuadrës e merr vetvetiu, kurse ndeshja ndaj Liechtensteinit duhet kujdes të mos ketë vlerësime. Kemi avantazh që janë tifozët, të cilët na ndihmojnë kudo që shkojmë. Tifozët na pret dhe në aeroport dhe besojnë se do të jetë një motivim i madh për ne, tha Golli, i cili edhe këtë herë do të jetë kapiteni i skuadrës përfaqësuese të Shqipërisë. Ndërsa pas ditën e semanës seancën e radhës stërvitore trajneri Xhani Debiazi ka konfirmuar dhe formacionin të cilin do të luajë Shqipëria ndaj Liechtensteinit. Surprizat nuk kanë munguar në këtë testim të skuadrës, ku veçanda është Azren Lukaku të jetë titular. Porta do të mbrojë zakonisht nga Artit Berisha, ndërsa në mbrojtje aktivizohet Hysaj Mavra, Xhimshiti dhe Nasser Aili. Në mesfush, përpara mbrojtjes do të luajë Berim Kukeli dhe Armir Abrashi. Do të jenë tre lojtarë që do të mbështesin Bekim Bala në qendër të sulmit. Roshi do të vendoset në krahun e majt, Jamir Rykaj në qendër dhe Azren Lukaku në të majt. Bekim Bala e mungesë Armand Sadiku do të ketë përgjegjësinë për të mbajtur peshën e majës së sulmit në objektiv për të dërguar topin në rjet. Armand Sadiku mbetet përfundimisht jashtë ekipit për dy ndeshjet e radhës në kuadrin e eliminatorëve botërorë Rusi 2018.
Elbasani nuk e doli dot të rjaftizohet në kohë dhe për pasoj do të mungojnë dalit e shtenjë dhe Spanjës, duke bërë që kombëtarja Trajnexhan dhe Biazi të të ndriten në atë ky fakt dhe të nisë me njerë punën për të kompletuar grupin, edhe përgjigja nuk ka vonuar, me njerës apo kanë marrë telefonate në Xhani dhe Biazi Edgar Çani, është nisur Drevaduzit, ku po qëndroni grumbullon përfaqësuesin Ton Kuqezi. Sulmuesi Pizës në Itali rikthehet pas një kohe të gjatë mungesën e ekipin Kuqezi. Sulmuesi Shatlart do t'i bashkohet kombëtarës në Vaduz, aty ku Kuqezin ka nisur pulkatitjet. Sot Çani është një nga të preferuarit dhe Biazit, por problemet që futbollistik nga Tirana ka patur në vitet e fundit detyruan talentin mos e grumbullonte në 3 vitet më parë. Edgar Çani ka luajtur ndeshjen e fundit me kombëtarin në humbjen 2-1 pësuar në Island, ku morën fund shpresat tona për kualifikimin e botror. Allora siamo qui per presentare le prossime due partite, però mi soffermo solo esclusivamente sulla prima partita. Pra jemi sot këtu për dy ndeshje të ardhshme eliminatore, por do të duhet ndaloja pra tek ndeshja me Liechtenstein që është ndeshja më e rëndësishme, ndeshja e radhës, që duhet me gjashtë turp pra për në Liechtenstein. Per affrontare queste due partite abbiamo chiamato 26 giocatori. Per tutto il ndeshje kemi ritritur 26 lojtarë, duke pasur parasysh që janë dy ndeshje shumë të rëndësishme dhe shumë të afërta me njëra tjetrën. Siç kam thënë para, pra ndeshjet tona më të rëndësishme do të jenë ndaj Liechtensteinit, Izraelit dhe Maqedonisë, ndërkohë që ndeshjet e tjera besoj që kanë një histori më vete dhe duhet të përqendrohemi maksimalisht këto ndeshje. Come ho detto più volte, il cammino per Russia 2018. Rruga drejt botrojit Rusis 2018 është një rrugë e vështirë, të cilën ne duhet të përgatitemi mirë për të arritur për të marrë maksimumin. Kemi ndeshje shumë të vështira dhe besoj që ndesha me Liechtensteinin është ndeshje akoma më vështirë, pasi ne duhet të kërkojmë për të fituar këto pikë. Dhe për të fituar këto pikë, besoj që duhet të përgatitemi qoftë në aspektin teknik, por edhe në aspektin mental, pra të jemi të përgatitur. Noi teniamo sotto controllo tutti i giocatori che abbiamo in giro in quella rosa che ti ho detto ancora la volta scorsa di 30. Sigurisht ne kemi një grup lojtarë, siç e kemi thënë më parë, për rreth 31 lojtarë, nga cilët kemi sjellë gjithmonë lojtarë që bëjnë pjesë në bazë sa këtu disa ndeshje, për pra në bazë ndeshjeve i kemi sjellë. Kemi folur këto ditë dhe kemi ndjekur gjithë lojtarë, por veçanërisht kanë folur me Gashin këto ditë. Ishte disponibël për të grumbulluar qoftë për të ndeshje apo për ndeshje të ardhshme, por zgjedhja mia për në të rast kam vendosur që të zgjedh disa lojtarë të cilët më të ri që mund të jenë ardhmë e kombëtarëve shqiptarë, siç është Gresda, Latifi apo Manej. Dhe këtu besoj që ishte një zgjedhje teknike e jona, por si mendoj që këto lojtarë mund të jenë ato të cilët mund të na ndihmojnë më shumë në të ndeshje. Pjesa e dytë e ditës do të shtojë vranësira dhe gjithë territorin e vendit, ndërkohë që sinoptikanët parashikojnë se në ditët në vijim do të kemi përgjegjësim të motit. Gjirokastër.com dritarja juaj e informacionit vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Challenge.gjirokastër.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parashikimin e motit, përfundojmë edicionin informativ në televizionin Kanal 7 dhe ju lënë në shoqëri në programin e im bashkë mirupafsh. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.